Në krahët e Luiz Elit, bukuroshja bjonde qan duke ngushulluar Luizi mendohet se kjo ka që një fanse te për e zjarët e ti dhe me zore ka pritur këtë moment që të takohi me fenomenin, por pasi të gjithë, situatën e ka menaxhuar Luizi duke i qetësuar dhe duke bërë foto dhe video me të. Por ndër të tjera, gjithashtu, vajza duket mjaft emocionuar në krahët e tij dhe kjo e ka bërë që Luizi të ndihet në faj për faktin e vetëm se kaq shumë i dëshiron fansat dhe ato duan të jenë me të.